Përballimi i sfidave të përbashkëta që vijnë nga ndërhyrje të palëve të treta në vendet e Bashkimit Evropian, por në veçantë në ato të Ballkanit Perëndimor dhe siguria kibernetike, është një prej katër shtyllave që do të marrë vëmendjen e samitit të sotëm në Tiranë. Samiti do të jetë një mundësi për të diskutuar veprimet e koordinuara për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes, të cilat janë bërë edhe më të rëndësishme në kontekstin e agresionit rus kundër Ukrainës. Kjo përfshin luftën ndaj ndërhyrjeve të huaja, por edhe rezistencën ndaj sulmeve kibernetike. Mjeti Europian i Paqes është një dokument që është miratuar nga Këshilli Europian në marsin e vitit kaluar, një instrument jashtë buxhetit që synon të rrisë aftësinë e Bashkimit Europian për të parandaluar konfliktet, për të ndërtuar paqen dhe për të përforcuar sigurinë ndërkombëtare. Janë rreth 5.7 miliardë euro për periudhën 2021-2027, që janë pjesë e këtij superplani për një siguri më të madhe kolektive. Siguria kibernetike nga ana tjetër është një sfidë relativisht e re për Unionin. Sektor kritik si transporti, energjia, shëndetësia dhe financat janë bërë gjithnjëherë më të varura nga teknologji digjitale, dhe kjo i bën më vulnerable ndaj keqdasjeve të huaj. Teksa digitalizimi sjell mundësi të mëdha dhe ofron zgjidhje për shumë nga sfidat me të cilët përballet Evropa, ai gjithashtu ekspozon ekonominë dhe shoqërinë ndaj kërcënimeve kibernetike. Tirana do të jetë stacioni i radhës ku pritet të ketë një dakordsi dhe rezultate konkrete në këtë drejtim nga liderët e Bashkimit Evropian dhe ato të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor.